Po zot, lem rahat. Lem rahat tol. Po zot, lem rahat. Lem rahat. Përshëndetje Gurgi. Përshëndetje Orbi, çështje. Mirë ti? A je mirë, çka ka na i drejt? Mirë, mirë, krejt. Çka ka do ja ti s'po të lera? Ke chat Big Dieti, pa shalloj këshirot, Big Dieti të ka shumë kanë chat. Ti më ra gjerin. Çka ka do ja? Do e po alitet. Apo ta qënë lojmi ka 20 hera? Jo, ka 20 hera, që lojmi ja ka blidhë zhivën. Zhivën ja lidhë. A që pa ndoja, që pa në? Ma lidhë zhivën, tani mbromi e vjen të une, mi qënë këta giftat I love you, I love you, I love you, non stop. Po, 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 non stop. Tani prap, hin mrena, hajde ta lidhë zhivën prap, tani apet mbromi e vjen, tani I love you, I love you, I love you. As dven me morre, burri marta, me me lujtë pap gjime, me ja që I love you, grave të huja, as dven me morre. Qish me kesh e shi desh lom të nove atë, dhe marra! Të respekt të atë kam brak dhe një bunin. Respekt, ja I love you, respekt, ja respekt, I love you, a që të shka. Tja ki rëshajta. Një mara kamë mu bankish e s'po njët. Ja, folë se që të më të eru me kome e të kejtë.